u gjendëruar çkatoni për një person i cili në mënyrë direkte apo indirekte pengon ndërtimin e një xhamie. Ai cili e pengon xhamien në mënyrë direkte apo në mënyrë indirekte, nuk e di çfarë muslimani është më pari. Ti thotë vetit musliman, dhe ti thotë vetit se une i përkas kësaj feje, edhe në mënyrë direkte ta pengon xhamien, duhet me kontrolua e vetë vetën se a ka iman zemër as ka. Ose në mënyrë indirekte, mos e shohë njerëzit për përmas të ta grije vorin, përmas të ta prishe punën. Muslimani këtë punë se banë. Munafiki mundo të banë. Se zatë munafiki është para musliman vës musliman, mirë për në zemër e ka kufrin. Në zemër e ka mos besimin edhe a i shitët ditën me ti musliman, ama natën është nuk është musliman. E më shifë besimin. Atere, nëse një njeri që i ka thonë vetit musliman, edhe pse unë së të më marë mendja, muslimani të pengon gjamien, nuk ka. Ti nuk je drejt edhe të pengosh edhe kishën. Si musliman, nëse një shëqëri është krishtere dhe e bajnë një kishë, e jo që e nuk është, e drejt është krishti të bombardesh atë kishë. Se ti e kje fendonda, atë e kajnë dvetën. Ti e me besim të vërtet, e kje drejtën tënde, ta të regojsh vërtetësien tënde dhe drejtën tënde dhe islamin tënde. Normalisht, asë që ishë pësan Allahi dhe pejgamberi alayhis salam. Mirë po, nuk e ki drejtën ti ta pengojsh. Mirë po, halom atë për se ki drejtën, kur dikush don të ndërton një xhami, e ti të bo se beb ta pengojsh, unë prapë edhe njerë thamë, ki njerë nuk ma merë mendja se është musliman. Por edhe nëse është musliman i larëm, është edhe duhet të kontrollon vetë vetën dhe të banë taupe të Allah, dhe rëzëllar dhe të kërkon një sikfar, se ki du të me konën për një menjë zemër prisht, edhe ka zemërën për lime, do me thonën të ngurësume ose të forësume që të vjeri diri në shkallë që të apengon xhamien ose në mënyrë direkte apo indirekte, vëllahu ta'ala alem.